koha sot nuk e di as vetë si është, jam ata di unë. Ta fyrim pak me këtë gjyru viri. Samba që janë bërë tani pjesë e jetës time. Ju kam treguar kush ishte parfumi im i preferuar, a? Duket. Thjesht e dua. Po më nuhati njëri sot, do e kuptoj që kjo është era ime. Çanta ime vetë me kafe që unë kam. Dhe... Të dashurit të tunë. Bye! Për të shpërndaj... Duar dhe të dutë. Ja, ja, unë ty do të bëjtë famshëm. Me jep të preferuarën e shefes të lutem. Ah, faleminderit shumë. Edhe këtu ku bie një copës dritë, sepse na kanë ikë dritat. Po. Bimë i sakatën akoma ikën dritat. Kaç kisha.